zor Bakër Blister e edhe shkojnë në Bakër Blister. Sa shtete na kthyn arin që ishte aty në Blister. Po. Çfarë është Bakër Blister? Bakër, po, bravo. Bakër Blister është e bakër që del pas përpunimit të plotë mineralit dhe formon hiqet skorja, hiqet ato dhe ngel një kalup metalik i derdhur që përman 90% e lartë bakër. Bakër. Ky tashi ka dhe florin brenda. Ky tashi masi përpunohet, shkriket dhe e formon një ne kemi pa thënë anod, që i ka gjithë elementë më rrënë. U fuste dhe u bëtë elektroliza. Tashti, me elektroliz, shlam i bjetë poshtë, që kishte floririn, i bjetë poshtë, kurse fleta mëmë, u vishte me këte, me bakrin e pastër. Edhe dite bakri pastër, pare, që u bëtë vajer barë si për tela në Shkodër. Shkodër të uzina telave në Shkodër. Po, uzina telave në Shkodër. Kurse ky shlam, shkote të reparti tjetër të fëqinj, u përpunote me imtësi edhe unë dzerte kloriri. Dite kloriri. Dhe deri në vitin 67, shkonte materiali jashtë që binte pasaj kloriri këtu. Po, atëherë ka fillu për herë të parë përpunimin për florin. Në vënd, në 67-ta. Dërsa fillimet e arit të konsiderushëm ishin më pas. Shumë pak, kanë qënë. Shumë pak fillimisht, pas të javash.